Presidenti Amerikan Donald Trump po zhvendos anije luftarake dhe nëndetëse, ndërsa tensionet përgjatë boshtit mes SBA-ve dhe Venezuelës po rriten. Në 24 orët e fundit, komanda jugore e SBA-ve ka dërguar 3 shkatrues të pajisur me sistemin e raketave, të cilët u nisën nga Mayport, Florida dhe USS Sampson, i cili ishte i stacionuar jo shumë larg kanalit të Panamas. Siç raportojnë mediat e huaja, këtyre anijeve u bashkohet edhe ajo luftarake bregdetare Minneapolis, e vendosur tashmë jo shumë larg ishullit të Curaçaos. Anijet luftarake nëndetëse dhe aeroplanët spion. Trump po i dërgon si flot kundër narkotikëve të drogës dhe Nicolas Maduros.